trotuar për fëmijët, për juve si këmsore dhe është rruga shumë e ngushtë. Cilat janë telashet që çdo ditë përballeni me këtë rrugë? Për rrugë, problemi është më të mëdha se rreziku është për ndeshje, e dyta është me sharu në poset, e treta me ra jashtë rrugës se kënina nuk ka asgjë as kërgjë. Sa i përket dëmtimeve të veturës, a të ka ndodhur ndonjëherë me ra në puset? Mu saksisht po. Bashku e kam hymin e punës, aty është poseta edhe vetë kom ra. Kom bo një dëmtim të vogël veturës, rrotës pare. Ndoshta është i vogël, po që pse duhet me pagu, ndoshta kur janë njerëzit që duhen me u marrë me këto probleme. Mu po më intereson me i ditë se matje më poshtë e pam që ishin rregullu rruga, kur erdhëm. Po thot ishtë rru edhe pusetat ishin të rregulluara, ndërsa kjo pjesa Këndina ka ju ende nuk është bo. Po më intereson me i ditë, a keni po ankesë, a keni folë, sa i përket kësaj rruge? Detajisht me kryetarës e komunë nuk kom bo kur ankese, po mas shokëve sene kanë bo ankesë, po s'o marrë parasysh kërkosh. Çdo ditë njëjtat probleme. Ashtu. Edhe më intereson me ditë kryetari më jarta ka kalu ndonjëherë Këndina. Sigurt ka kalu po edhe. Ai ka pengu më. Arit me dhonë ka dalë që tu ka gabim. Tu ka kesh me shku me ndrejsune nuk e di. Bile e kam një thjesht po e boj bashkë me Ilmin këto